Jemi rikthyer sërish në studio, ku bisedën sonte do ta zhvillojmë me profesorin e çështjeve kushtetuese Mazlum Baraliun, me të cilin do të flasim kryesisht për seancën e Kuvendit të Kosovës në të cilën është votuar presidenti i ri. Mirësevini profesor. Mirësevgjë, faleminderit për ftesën. Të premten kishim seancën e jashtëzakonshme të zgjedhjes së presidentit të ri. Si e keni parë ju gjithë këtë proces në tre raundet e konsumuara të votimit? Po fillimisht them lejoni që fare shkurt të them dy tre fjalë para se të përgjigjem pyetjen e juaj. E para është më rëndësi që çdo proces zgjedhor, kushtetues, institucional të zhvillohet në frymën e plot të dispozitave kushtetuese, ligjore dhe të rregulloreve të ndryshme në këtë rast rregulloreve së kuvendit. E dyta do të ishte mirë që gjithmonë mrenda mundësive të ketë hapësirë të duhur kurdo që flitet për çështjet e tilla që janë shumë të rëndësishme, po aq sa dhe delikate, të ketë hapësirë të duhur, do të thotë mediale, për t'i sqaruar dhe për t'i sqaruar në momentin e duhur, në mënyrë që mos të bëhen më shumë gabime, më shumë të krijohet huti, të krijohet mjegull dhe të krijohen keq kuptime ose mos kuptime të duhura nga cilado pjesë, cilado segment i opinionit publik. Prandaj e para kjo dhe unë duke qenë mirë kuptus ndaj kërkesës suj, jam këtu që të përpiqem, pra sa kemi kohë në dispozicion që t'i spjegoj ashtu si unë mendoj se është fryma dhe esenca përmbajtja e dispozitave të kushtetutës dhe të rregulloreve së punës së Kuvendit të Kosovës lidhur me këtë çështje. Pra, procesi i zgjedhjes së votimit dhe zgjedhjes së presidentit të vendit ishte një proces i përgatitur sipas rregulloreve, por jo dhe sipas afateve të cilat parashef rregulloria punës së Kuvendit për përgatitjen dhe thirrjen afatin, pra kohort të thirrjes së një seance. Mirë po, ka qenë plotni me dispozitat e kushtetutës, numri i deputetëve të cilët kanë nënshkruar për të bërë numrin 30, pra për të kandiduar një kandidat sipas kushtetutës, e ai mund të jetë çdo qytetar i Kosovës që ka moshën e caktuar, pra, dhe që të mos kenë deputetet drejt që edhe një kandidat tjetër ta propozojnë të njëjtit, pra 30 deputet, kjo ka ndodhë, kjo ka qenë plotësisht në përputhje me kushtetutën. Unë mendoj se plotësisht në përputhje me kushtetutën ka qenë edhe procesi votimit, pra dy herë, dy runde, me 2/3 e deputetve, ashtu si që thotë norma kushtetuese, 2/3 duhet, pra në rundin e parë të votimit, për kandidatet, dy kandidat që duhet jenë, duhet të votojnë 2/3, më spaku 2/3. Profesor, a duhet të jenë të pranishëm në seancë apo duhet 2/3 të përpiqem ta shpjegoj, aty do dal shumë shkurt. 2/3 e të gjithë deputetëve të Kuvendit të Republikës së Kosovës. Kështu thot norma kushtetuese. Dhe kjo do të thot, sipas interpretimit dhe bindjes time, që do duhej të ishin në sallë në momentin e votimit të paktën 80 deputetë. Pra, në mënyrë që procesi të jetë 80 deputet dhe 80 të votojnë, mund të ishin edhe më tepër, po minimumi, dhe të votonin për kandidatin, ndërkaq jo edhe 120 deputet. Mirë, po kemi një situatë që një precedent që ka krijuar një akt gjykim, po një akt gjykim i gjykatës kushtetuese me numër 29 thyë ose fraksion 11. Për rastin e Zotit Pacolli, pra ish presidenti të Republikës Kosovës, ku pikrisht interpretimi i kësaj dispozite që përmenda, shkon në këtë drejtim. Gjykata kushtetuese në verdiktin e saj ka thënë që në rastin e votimit të presidentit, duhet të jenë 120 deputet, që do të si pas këti verdikti, duhet të jenë të pranishëm dhe kanë obligim që të votojnë. Kjo nuk do të thotë që sipas interpretimit të këtij gjykimi që ata të votojnë për ose kundër, për do duhej të vjen, po të jenë aty dhe të votojnë domosdoshmërisht. Ky është interpretim që ka krijuar me precedentin e saj ose precedentin ose shembullin më thjesht ta them në gjykata kushtetuese në rastin Pacolli. Dhe sipas kësaj atëherë
del që mund të ketë probleme në interpretim, mund të ketë probleme në iniciativë eventuale, lidhur me këtë proces të zgjedhjes, presidentit, për arsye se norma kushtetuese e kushtetutës që përmenda me parë kushtetutës Kosovës dhe interpretimi që është bë në aktgjykimin që përmendëm, dalojnë me njëri tjetrin. Dhe atëhere është një situatë pra që ka krijuar precedent dhe ky precedent mund të moshaktohet pasojë. A mund gjykata tash të nxjerrë dy vendime të ndryshme për një lëndë që ka përmbajtjen e njëjtë? Këtu qëndron edhe problemi, sepse nëse bëhet ndonjë iniciativë eventuale nga për shembull 10 deputete më tepër kanë të drejtë pas kushtetutës të ndërmarrin iniciativë kushtetuese, ose dikush tjetër mundet presidenca, qeveria, e të tjerë, ku vendi me 10 deputet thash, atere do tjetë në situatë ndoshtat palakmuar një struktur tjetër, e kryesisht tjetër, me shumicën e antarëve të gjykatës kushtetuese, për shkak se më herët vete ka krijuar një precedent, që për mendimin tim ka te kaluar mandatin e interpretimit të kushtetutës dhe dispozitave të saj, për rastin që përmenda. Ju thoni që ka qenë gabim? Jo, nuk them që ka qenë gabim, se është sovrane, absolutisht e pavarur dhe është nësioni vetëm që nuk ka dyshkallëshmëri. Vendimet e kësaj gjykate janë të pa ankimushme. Por ka bërë kështu, po them vetëm po interpretoj. 120 deputet është ndoshta e pamundur të jenë në stallë kur të votohet presidenti. Ndoshta kjo nuk ndodh as kur të betohen deputetët në seancën e parë. Sigurisht që unë e thash fillimisht për hir të korrektësisë, ndaj procesit, ndaj qytetarëve dhe ndaj deputetëve, edhe atyre që kanë votuar për edhe atyre që kanë votuar kundër, do duhej të interpretojnë këtë mënyrë. Pra, si e tham, norma kushtetuese thotë kështu, ky aktgjykim thotë kështu. E tash e ka pak vështirë, ose ndoshta nuk e ka vështirë fare, po unë të paktën mendoj gjykata kushtetuese që ta harmonizoj, të gjejë një solucion që mund të harmonizoj me interpretimin e rastit, këtij rasti dhe atij rastit më pashëm, në mënyrë që ti harmonizoj qëndrimet e saj dhe të mos ketë probleme pastaj në interpretim dhe të mos dali ajo që ka për një çështje të njëjtë ose paraforsisht të njëjtë të ketë verdikte të ndryshme. Me kushtetut nuk ka shkelje, mirë po kemi rastin e Pacollit që mund opozita të bazohet në të dhe ta dërgojë. Jo, këto janë kryesisht shkelje procedurale. Mirë po tash unë nuk e di si do të interpretoj gjykata kushtetuese, prandaj po them është institucioni më i pavarur, gjyqësia kushtetuese dhe gjykata kushtetuese, pra që nuk mund të përzihen me gjyqësinë e rregullt, nuk mund të përzihet askush se si e interpreton kushtetutën, sepse është garant dhe gardiani i kushtetutës dhe kushtetueshmërisë, do ta interpretoj ashtu si e interpreton, mund të pajtohemi pastaj ne ose të mos pajtohemi, por ajo mbetet ashtu. Çdo vendim i gjykatës kushtetuese është i pankimshëm siç thash dhe është i pa negocueshëm dhe i pa ndryshueshëm. Si till duhet të zbatohet? Duhet absolutisht të zbatohet domosdoshmërisht. Po. Të dy kandidatët kanë qenë nga e njëta parti, Partia Demokratike e Kosovës. A ka pasur të drejtë kandidati Rafet Rama, deputeti i PDK-s, që të marrë pjesë në votim? Po, pa tjetër, sepse statusi i njerit kandidat parit, zavens kryeministit, po, që po ju them, dhe kandidati të dytë, që është një deputet me mandat plot dhe të pakontestueshëm të kuvendit të Republikës Kosovës, dalon. Derisa zoti Thaçi e ka dorëzuar mandatin e tij duke qenë pjesë e qeverisë ekzekutivit, zëvendës kryeministër dhe ministër i jashtëm, zoti Rama ka qenë dhe është deputet i plot fuqishëm. Ai si deputet ka të drejtë votoj ose të mos votoj, është çështje e tij. Dhe as nuk shkruan në rregullore dhe as nuk shkruan në kushtetutë që diçka e tillë nuk është interpretuar, pra nuk është përpunuar, prandaj ne kemi thënë vazhdimisht, më lejoni të konstatoj edhe kësaj radhe se kjo kushtetutë ka nevojë për rishkrim, për një rishkrim të ri që nga preambula, e cila është shumë e mangët dhe padrejtisht e mangët, dhe deri te dispozita e fundit e pjesës normative, sepse ka shumë çka të pa thënë mirë ose të pa thënë deri në fund, të pa definuar. Mirë, po prandaj po them, derisa nuk është definuar, atëherë diçka që nuk është sankcionuar mund të zbatohet dhe mund të trajtohet si e drejtë. Në këtë rast e drejta e kandidatit dytë për të votuar ose mos votuar është e pakontestueshme dhe është çështje sovrane
dhe diskrecionale e ti, dhe nuk besoj unë që ka ndonjë bazë për ta kontestuar, por është çështje e atyre që janë të interesuar dhe interpretojnë, ndryshe ta bëjnë këthe ose të mos e bëjnë, dhe është çështje më në fund përfundimtare gjykatës kushtetuese si do ta trajtojë këtë çështje nëse dikush e inicion. Mirë, po unë mendoj që këtu nuk ka ndonjë shkelje, nuk ka asnjë problem. Po shkelja ka të shkuarja në pauzë gjatë. Çështja e shkurjes në pauzë përsëri, sa unë kam hulumtuar dhe jam interesuar detajisht që të hulumtoj lidhur me këtë, as në kushtetutë dhe as në rregullore nuk shkruan që pauza nënkupton ndërprerje të seancës, qoftë asaj të rregullt ose të jashtëzakonshme, që kjo ishte jashtëzakonshme. E dyta, në 97 të rregullores së punës së kuvendit shkruan që interpretuesi i fundit i kushtetutës është kryetari i kuvendit. Derisa në rastin Pacolli, që përmenda me numra ma herët edhe me vit, ka pasur një situatë juridike tjetër fare, ku një strukturë, në këtë rast grupi parlamentar i Partisë Demokratike, ka kërkuar në rastin e votimit, procesin e votimit, që të ketë një pauzë, dhe kryetari i kuvendit ka reaguar në atë, duke thënë se nuk kemi të drejtë, si pas ti, bazë të rregullores punës që ta bëjmë një gjë të tillë. Sigurisht presioni i bashkëpartiakëve të tij mund ta ketë bërë efektin e vet, dhe ai ka pranuar më në fund që ta bëjnë ndërprerje, pra të bëjnë një pauzë, dhe ajo pauzë në gjykatën kushtetuese është trajtuar si shkelje procedurale. Ndërkaq, tani kemi pasur një situatë prafërsisht njëjtë, kur tashmë vet kryetari i kuvendit të Republikës së Kosovës, i cili tham që në bazë të dispozitave të rregullores punës kuvendit është i fundi që ka drejt ta interpretoj, edhe pse edhe kryesia, antarët e kryesis kanë të drejtë ta bëjnë atë edhe deputetat, por ai si përfaqësues i kuvendit, ai në fakt vet ka propozuar që pas rundit të parë të ketë një pauzë. Dhe në qoftë se shkojmë sipas precedentit që ka krijuar dhe interpretojmë, pra sipas precedentit që ka krijuar vet gjykata kushtetuese në rastin Pacolli, 2011-ën atëherë del që pauza është shkelje procedurale, sepse ashtu është trajtuar dhe është prandaj është rrëzuar thjesht presidenti Pacolli. Mirë po, po e përsëris edhe një herë, as në rregullore dhe as në kushtetut nuk është e përpunuar kjo çështje dhe ky institucion dhe kjo situatë juridike. Kryetari Veseli dha pauzë 10 minutësh derisa administrata ti përgatis pletet e votimit për po, raundin. Po nuk është e përmendur as e përpunuar detajisht arsyeja se pse. Ai ka drejt jap, sepse ai udhëheq njëra prej detyrave të kryetarit të kuvendit, urdhani Shqiçani edhe në kushtetut, edhe në rregullore është që ti udhëheq dhe menaxhoj seancat plenare të kuvendit, edhe ato të jashtëzakonshme kuptohet, po thot seancat plenare. Edhe thot po ashtu, në enin që përmenda më parë, që në seanca plenare, interpretimin e fundit e bën kryetari. Mirë po, fatkeqësisht përsëri po të shkojmë dhe të jemi korrekt për të analizuar, për të bërë një komparacion, një krahasim mes precedentit të krijuar me aktgjykimin e gjykatës kushtetuese në rastin Pacolli dhe në këtë rast, atëherë del që kjo dhënje e pauzës nuk qenka, gjithin si pas interpretimit gjykatës kushtetuese, e ato interpretime dhe ato norma që thuhën në verdikt, pra në aktgjykim gjykatës kushtetuese, edhe nëpse nuk janë të shkruar në kushtetut, bëhen pjesë e kushtetutës dhe duhet zbatohen si tilla. Këtu qëndron pra një divergjencë dhe një diferencë, pra në mes të rastit Pacolli dhe rastit që po elaborojmë tani. Po. Dhe një pyetje tjetër ndoshta jashtë profesionit, me zgjedhjen e presidentit të ri, a është thelluar kriza apo është përfunduar? Sigurisht që po të isha unë në gjendje dhe në mundësi ose pjesë e një përgjegjësie institucionale, nuk do ta kisha bërë në një situatë kaq të elektrizuar, të polarizuar dhe për më tepër në situatë paknasie dhe në situatë kur opozita me çdo kusht vazhdon që të, duke qenë paknaqur me ato dy marrëveshjet, vazhdon dhe me përgjigjen që eventualisht do të jepte për një dialog të mirë fill dhe gjithë përfshirës pa kushte, opozita nuk e kisha bërë, ka pasur ende kohë, sepse deri me 7 prill, më e mira do të ishte për pozitën dhe opozitën, veçanërisht për Kosovën, çfarë gjendje jemi? Jemi në gjendje jashtëzakonisht fluide, kur rrethana gjeopolitike në Ballkan dhe në Evropë, edhe në botë, nuk janë shumë
stabil dhe nuk janë të dobishme për Kosovën dhe faktorin shqiptar. Profesor, shifni, a është dashë presidenti të zgjidhë një muaj para se të skadoj mandati? Po, ato janë afatet kushtetuese, por me një marrëveshje që do duhet bëhej, gjithsesi jo vetëm në këtë pako, por për çështjen e presidentit, po edhe për çështje tjera, do duhej të ulëshin pozita dhe opozita për mendimin tim dhe ta bënin këtë një marrëveshje konsensuale ose me shumicë votash dhe ti paraprinin pastaj që në kuadrin e pakos të ishte edhe zgjedhja e presidentit dhe natyrisht edhe çështje tjera që janë thjesht problematike për opozitën, po edhe të rëndësishme mendoj unë për gjithësi institucionale dhe do duhej të ishin për pozitën. Por kjo nuk ka ndodhur dhe jemi ku jemi, prandaj ky është tash akt i kryer. Dhe sigurisht që tash pozita do të mbroj pozicionin e saj se Zhuzhë ka qenë delege artis, opozita mund të konstatoj ose të pretendoj që procesi nuk ka qenë i tillë dhe mund të shkojë çështja në gjykatë kushtetuese. Edhe më shumë mund ta përkeqësoj gjendën dhe polarizimet që i kemi, gjendën politike dhe polarizimet shoqëri. Sepse zgjedhja e presidentit e ka shtyr edhe mundësinë që vendi të shkojë në zgjedhje të parakoshme. Po, sigurisht. Sigurisht, mirë, po ajo nuk do të thotë që është rrethon krejtësisht negative, anë që opozita kërkon. Nëse është interesi, nëse vlerëson, do ta vlerësonin pozitë dhe opozitë që vërtet në këtë moment nuk i zhdash shkohet për 45 ditë në zgjedhje, sepse po të binte këtu ky rast dhe natyrisht çdo ditë tjetër deri më 7 prill ka pas të drejtë kuvendit që të mbajë mbledhjet pa ndërprerje ose një pasnishme për ta kandiduar këtë kandidat ose këtë kandidat ose ndonjë tjetër, kanë pas drejtë edhe nuk do të kishte sukses që të fitojë shumica prej 2 të 3-ta në 2 rundet e para dhe shumica thjesht për gjatën i deputetëve në rundin e 3-të, atëherë ne do të shkonim patjetër në zgjedhjet parakoshme dhe thjesht zakonshme. Ndërkaq po të uleshin, nuk e kanë vënë as tash tulën dhe ta kenë me sinqeritet plot për interesin publik dhe interesin strategjik do të thosh raund Kosovës, e cila po ballafaqohet me shumë probleme, edhe në aspektin gjeopolitik dhe gjeostrategjik, që është shumë e rëndësishme, po edhe me problemet brendshme ekonomike sociale, atëherë sigurisht që do të ishte më mirë dhe do të ishte ndoshta rruga e duhur, unë mendoj, dhe mendoj që pozitë dhe opozitë do duhej vërtet të ulin gjakrat, të heqin inatet e tyre dhe të ulen, nuk është vonë, aq më tepër tash është një president, pavarësisht sa është i pranueshëm për dikën, i papranueshëm dikën tjetër, ai në procesin që ka shkuar është kryer procesi, është president dhe natyrisht se cila palë ka drejti inicioj procedurat. Le të bëj opozita procedurën e vetë gjykatë kushtetuese nëse mendon, por proceset që duhet dhe marrëveshjet që duhet bërë për interes strategjik, po them, dhe parsor të shtetit Kosovës, konsolidimit i do të jetë vetëm alternativë ulja në biseda, në dialog dhe mirëkuptimi i tyre për gjetur një solucion të përbashkët, njëri prej tyre do të ishte ndoshta si zgjidhje, do të ishte edhe shkurja në zgjedhje, po jo të jashtëzakonshme për 45 ditë, po do të ishte një marrëveshje që krahas këtyre pakove tjera të problemeve, jo vetëm dy marrëveshjet, siç e kemi rastin në Maqedoni. Po, në Maqedoni edhe çështja e presidentit do të ishte, po them para kohës, tash pas kohës, pas zgjedhjes presidentit, të shkohet në zgjedhje të parakoshme në një afat caktuar i cili jam i bindur besoni që do t'i kontribonte dhe do t'i ndihmonte edhe pozitës edhe opozitës për t'u konsoliduar, sepse shkurja për 45 ditë në zgjedhje në një situatë elektrizuar dhe të polarizuar maksimalisht, në një krizë paralitike, nuk i shkon në favor as pozitës dhe as opozitës. Prandaj, zgjedhjet e tilla nuk i duhen Kosovës, po i duhen zgjedhjet mirëfillta demokratike dhe që reflektojnë bindjen e qytetarëve votues dhe sovranit që është pra gjithë një qytetari për të përzgjedhur cilën alternativë dhe aty do të bëjë verifikimi njërës alternativa po alternativës tjetër. Profesor, faleminderit për këto shpjegime. Ju lutem. Ju vë të nderuar shikues, juftoj të qëndroni ende me emisionin Kontakt. Rikthehemi pas një bloku të reklamave.